Si shtab qendror kemi vendosur të anulojmë të gjitha aktivitetet elektorale për Ali Ahmetin për ditën e premte, duke konfirmuar pjesëmarrjen e tij në protestën gjithkombëtare në Tiranë, në mbështetje të çlirimtarëve bashkëthemeluesve të tij të UÇK-së lavdishme. Tha sot në konferencën për shtyp nën kryetari i BDI-së Arber Ademi. Sot po e mbyllim një fushatë të gjatë, por shumë domethënëse. Si shtab qendror kemi vendosur të anulojmë të gjitha aktivitetet elektorale të zotit Ali Ahmeti për ditën e premte, pra për ditën e nesërme, duke konfirmuar pjesëmarrjen e tij në protestën gjithkombëtare në Tiranë, në mbështetje të çlirimtarëve, bashkëthemeluesve të tij të UÇK-së së lavdishme. Ky është një akt solidariteti kombëtar, por edhe një kujtesë për ata që harrojnë se liria dhe të drejtat nuk dhurohen, ato fitohen me sakrificë. Sot në këtë fushat, po lind një beslidhje e re, një beslidhje e shpresës, e dinjitetit dhe e rikthimit të besimit te forca e popullit. Qytetarët nga të gjitha shtresat, madje edhe ish përkrahës të koalicionit vlen, po na bashkohen dhe thonë hapur, shpresuam në ndryshim, por përfunduam në zhgënjim e në nështrim. Të nderuar qytetarë, 9 tetori nuk është vetëm datë zgjedhjesh, është referendum. Referendum për rikthimin e dinjitetit, për barazinë e plotë, për progresin, për drejtësinë. Më 19 tetor, shqiptarët do të flasin qartë, do të zgjedhin vetë përfaqësuesit e tyre politik, jo të emëruarit nga Mickoski apo nga boshti i tij politik. Ky është momenti ynë i bashkimit, momenti ynë për ta vulosur me votë dinjitetin, barazinë dhe drejtimin evropian të vendit. 19 tetori është referendumi i shqiptarëve për të ardhmen. Fushata mbyllet, por rruga jonë sapo ka filluar. Rruga e Aleancës Kombëtare për Integrim është rruga e drejtësisë, e dinjitetit dhe e bashkimit. Rruga që se ndal askush, sepse është rruga e vetë popullit. Ka kohë kur heshtja është frikë dhe kohë kur fjala bëhet liri. Sot është koha për fjalën tuaj, për votën tuaj.